Të nderuar shikues, për të folur për tërmetet që kanë goditur dje Turqinë dhe Sirinë në lidhje me Skype, në lidhje të drejtë për drejtë, kemi zotin Edmond Dushi, zëvendës drejtori i Institutit të Gjeoshkencave IGEUM, sismolog. Përshëndetje zoti Dushi. Përshëndetje. Së pari, dje Turqia dhe Siria janë goditur nga një sër tërmetesh, të cilët janë ndier edhe në Liban, sa ka qenë magnituda ose intensiteti tyre ku fatkeqësisht kanë humbur jetën mijëra persona? Po, që nga dita e djeshme, ora 4:17 minuta, ora lokale në Turqi, pjesa në kontakt me Sirin, le të themi pjesa kufitare është e Turqisë, në krahun më juglindor të saj është prekur nga një seri goditje sismike e para, goditja kryesore ka qenë ajo me magnitud 7.8 e cila është pasuar mbas 11 minutash nga një goditje tjetër e fortë me magnitud 6.7 shkallës Richter. Në total nga dita e djeshme deri sot që flasim janë regjistruar 5 tërmete me magnitud mbi 6 dhe kjo është shumë e rëndë, le të themi është një aktivitet sismik shumë intensiv dhe me energji shumë të lartë. Dhe mbi 31 pas goditje janë me magnitud mbi 5, të cilat kanë shtuar dhe mëtej dramën, meqense dëmtimet e goditjes kryesore kanë nxjerrë jashtë funksioni shumë ndërtesa dhe kanë bërë ato të pasigurta. Këto goditje vijuese, le të themi, e kanë rritur rrezikun për humbje jete apo rrezikun nga ky tërmet. Deri tani rezultojnë rreth 500 tërmete që janë me magnitud mbi 4. Për mos llogaritur pastaj mikrotërmetet, të cilat nuk ka një shifër zyrtare, për sa kohë ne nuk kemi të mundur që të regjistrojmë në një distancë kaq të madhe që jemi, apo raportimet që mund vinë nga qendra të tjera, siç është qendra euromezetare që merr informacion. Domethënë, pritet që të ketë një numër shumë të lartë pas goditjes sismike me intensitet akoma më të vogël dhe këto do të vazhdojnë për një kohë shumë gjatë. Zona është tepër e ngarkuar në aspektin sismik, ka një potencial shumë të lartë dhe me sa duket kjo po reflektohet edhe nga pasgoditjet, të cilat kanë pra kemi një numër shumë të lartë pasgoditjesh që kanë magnituda të larta. Ndërkohë çfarë ka ndodhur zoti Dushi, pse janë regjistruar 3 tërmete mbi 7 pik, domethënë mbi 7-8 ball po themi të shkallës së Richter dhe ka pasur ju that mjaft tërmete mbi 6 ball. Është kjo zona e Egjeut, një ndër zonat sismike me aktivitet të lartë ku tërmetet e këtij intensiteti janë gjithmonë të tilla me intensitet më të lartë se sa ato në vendin tonë, për shembull, në vendin tonë çfarë lloj tërmetesh ka dhe çfarë lloj tërmetesh ka ose goditet Turqia kryesisht, zona e Egjeut. Pasqyra sismike që po jemi duke monitoruar ose po duke analizuar flet qartë për një aktivitet tektonik, një mega tektonik, le të themi, një mega aktivitet tektonik, bëhet fjalë për një nga zonat më sismogjenike të rajonit Mesdheut dhe kjo ka të bëjë me krahun lindor të thyrjes anatoliane ose zona sismogjene lindore e Anatolisë, e cila ka një shtrirje rreth 500 kilometra dhe ndërkohë është aktivizuar në një gjatësi rreth 100 kilometra. Të dy tërmetet, qoftë ai i orës 4 dhe qoftë ai i orës 10:30 të ditës djeshme, kanë pra rreth 9 orë diferencë, kanë prekur skajet e këtij segmenti të aktivizuar, pra kanë goditur rreth 100 kilometra në distancë nga njëri tjetri, ndërkohë që pas goditjes janë shtrirë në një zonë më të gjerë, tërthor kësaj vije ose kësaj linje tektonike. Këtu zona është shumë e komplikuar në aspektin tektonik për faktin se përveç se funksionon kjo thyrje lindore anatoliane, e cila është e tipit të thyrjes transformuese ose zhvendosjes horizontale ku dy platformat lëvizin kundrejt njëra tjetrës dhe natyrisht fokusojnë një energji më të madhe në drejtim të lëvizjes dhe për këtë arsye kemi dhe dëme kaq të mëdha. Fakti tjetër është dhe thellësia e vogël e kësaj zone sismogjene, le të themi, e cila bën që të pasqyrohet një energji shumë e madhe në sipërfaqe, por aty kemi edhe një kontakt të tre pllakave të mëdha tektonike, pra këtu komplikohet akoma më shumë situata. Për shkak se sforcimet që janë akumuluar janë shumë të mëdha. Kemi pllakën arabike e cila lëviz me një normë mbi 30 mm në vit, ndërkohë që pllaka anatoliane lëviz me një normë rreth 8 mm në vit. Kështu që ky ngërç, le të themi, do të reflektohet patjetër në një energji kaq të madhe dhe në një aktivitet kaq të madh. Këtu ndërthuren tre pllaka tektonike dhe kjo është veçantia që e dallon atë nga territori i vendit tonë ose nga Shqipëria. Shqipëria nga ana tjetër është në një kontakt
koliziv ose përplasës midis pllakës euroaziatike dhe mikroplakës së Adrias. Dhe për fat keq ne ndodhemi pikërisht në këtë kontakt pllakash dhe kjo rezulton edhe në tërmetet që ne kemi në territorin e Shqipërisë sepse është një nga promotorët kryesorë të akumulimit të energjisë tektonike përgjatë thyrjeve të vogla që ndodhen brenda territorit të Shqipërisë. Por ne nuk deri tani nga studimet nuk janë evidentuar thyrje me gjatësi më të mëdha se sa 80 km, që do të thotë ne presim tërmete si ai Durrësit, por jo tërmete kaq të mëdhenj pra që të kalojnë magnitudën 7, të cilat mund të rezultojnë katastrofë. Të pak të ndrejt tani nuk kemi rekordit të këtyre tërmeteve. Pra në vendin ton, bien tërmete me intensitet jo kaq të lartë, thoni ju, deri në 6, 6.5, 6.7 ball afërsisht të shkallës Richter, por a ka vend për panik, duke qenë se ju si ekspert, sugjeroni që kur bie një tërmet i madh në një vend, zakonisht ato transferohen në zona të tjera. A ka rrezik në këtë rast për vendin ton? Në aspektin tektonik dhe sismotektonik, natyrisht që çdo tërmet është i madh, është tregusi i një lëvizje dhe çdo lëvizje nënkupton zhvendosje dhe në rajone të tjera fqinje dhe për rreth dhoj do të kemi akumulim energjie, e cila në një moment dytë do të përkthehet në një tërmet. Pra ky është cikli i natyrës dhe ne nuk kemi si ta shmangim këtë. Por fakti që ne jemi në një distancë të konsiderueshme nga nga pika ku ka rënë tërmeti. Nga ana tjetër, jemi në një marrëdhënie tjetër tektonike me rajonin, pra me mikroplakat dhe plakat tektonike. Kjo i jep një natyrë paksa të ndryshme akumulimit të energjisë në rajonin ton. Pra ne kemi një historik tonin, kemi statistika tona dhe për këtë lloj flasim le të themi me gjuhën e statistikës. Tërmetet që bien territorin e Shqipërisë jo për nga intensiteti, po për nga magnituda janë të këtyre përmasave. Pra ne tërmeti më të fortë që kemi pas të paktën gjatë periudhës instrumentale të monitoruar, kemi pas tërmetin e 15 prillit 1979, i cili nuk është le të themi pjesë e territorit, por është në kufin më veriperëndimor të territorit të Shqipërisë me malin e Zinë në det, pra në thyrjet që prekin ose kontaktin midis pllakës së Adrias dhe pllakës euroaziatike në krahun dalmat. Ndërkohë, brenda territorit të Shqipërisë ne kemi regjistruar tërmetin e Dibrës 6.7 në vitin 1967, i cili dhe ky domethënë është një prag ose një tregus, le të themi, i magnitudës maksimale që mund të gjenerohet në territorin e Shqipërisë. Megjithatë, potenciali i zonave sismike në territorin e Shqipërisë është i varur dhe nga akumulimi i energjisë për shkak goditjes pllakave tektonike. Ajo që ne themi është që intensiteti maksimal i pritshëm që kemi pasur deri më sot ose që kemi vërtetuar, qoftë nga vërtetimet historike, qoftë nga ato instrumentale nuk e kalon 9 ballçin. Pra kjo është dhe po kjo në disa zona të Shqipërisë, jo në gjithë territorin. Pra në disa zona të cilat kanë veti dobta trojeve ose kanë marrëdhënie të tilla le të themi geologjike të cilat mund të reflektojnë këtë efekt të tërmetit në sipërfaqe. Pra mund të themi që dhe ne jemi një vend me aktivitet të shtuar sismik, por që vala goditse ose intensiteti, sepse janë dy shkallë të ndryshme, kur themi për ball është vala goditse, intensiteti goditës i një dukurie sismike, dhe kur themi për shkallën Richter është një intensitet disi më i ulët. Që do thotë që ne si vend nuk jemi kaq të rrezikuar sa mund të jenë rajonet e Egjeut nga tërmete kaq të larta. Pra do të thotë që ne nuk kemi vend për panik, nuk duhet të shqetësohemi nga këto tërmete. Atëherë, ne mund të shpjegojmë gjërësisht këtë dhe ka edhe terma teknik të cilët unë duhet të thjeshtoj sa mundem. Kur flasim për intensitetin, flasim për efektin që ka çdo duguri sismike mbi njerëzit, mbi objektet, mbi trullin. Kurse kur flasim për magnitudën, është vlerësimi ndërkombëtar instrumental që bëhet një duguri sismike dhe kjo është një vlerë unike. Pra si në Shqipëri, si në Amerikë, apo në Europë, le të themi, vlera që do të regjistrohet për një tërmet që ndodh në Turqi është e njëjta. Kjo është magnituda dhe është vlerësimi instrumental, kurse intensiteti do të varet shumë nga distanca nga tërmeti, do të varet nga kushtet e trullit aty ku ndodh tërmeti, do të varet nga marrëdhënia e strukturave me trullin, do të varet nga element tjerë të trullit, siç mund të jenë prania e elementeve dobët, të cilët mund të favorizojnë dukurit tjera ose rreziqet tjera shoqëruese me dukurinë sismike, siç mund të jenë lëngëzimet, çedimet, vulkanet, pra vulkanet e rërës që dalin nga poshtë, pra të cilat dobësojnë qëndrueshmërinë ose bëjnë trullin vulnerabël, le të themi, dhe godinat mund të psojnë çedime ose
të përmbysen ose të shkatrohen për shkak të këtyre dukurive shoqëruese. Pra të gjitha këto ndikojnë tek impakti që ka internet në sipërfaqe dhe ne këtë e pam si në Durrës, në tërmetin e 2019-s, por po e shohim edhe tani në tërmetin që ka prekur Turqinë. Shumica e strukturave janë prekur pikërisht nga këto kushte të trojeve apo efekti jo uniform, le të themi, i valës sismike në i projektuar në sipërfaqe. Nga ana tjetër, dhe vetë tipologjia e strukturave ndikohet nga valët sismike që mund gjenerojmë. Pra ndikohen një grup, le të themi, ndërtesash, nëse tërmeti është i cekët, në raport me një grup tjetër, të cilat domethënë kanë një periudhë të ndryshme nga ato që vijnë nga ky tërmet i cekët. Ndërkohë mund të dëmtohen disa struktura që kanë periudhë të ngjashme, le të themi, ose të barabartë me valë që vinë nga tërmetet largët. Pra ne habitemi në këtë rast, temi tërmeti ka ndodhë diku largë, dhe pse na u dëmtua struktura në një distancë të konsiderueshme nga ai. Është pikërisht rezonanca që ndodhë midis valve sismike dhe strukturave, ajo që, domethënë, le të themi, imponon ose fut energji të mjaftushme në strukturë për ta dëmtuar atë. Pra nuk është një duguri kaq komplekse sa nuk mund të thuhet që do më thënë, do të varet vetëm nga tërmeti ose vetëm nga mënyra se si ndërtohet. Por, për shkak të natyrës tektonike që ka teritori Shqipërisë, një teritori me shtrije të vogël, thyre tektonike, janë të një natyre të caktuar dhe kanë gjatësi ose për masa të caktuara, atëre këto janë dhe kufizuese, le të themi, për intensitetin maksimal të pritshëm, apo dhe për impaktin maksimal që mund t'japin tërmetet në kuptimin e rrezikut sismik. A ka vend për panikë, zoti Dushi, në vendin tonë, sepse flitet shpesh që ne nuk mund t'i parashikojmë këtë dukuri sismike, nuk mund t'i parashikojmë tërmetin. A duhet të shqetësohemi apo duhet të rrimë të qetë? Atëherë, ne nuk mund të rrimë as të qetë dhe as të panikosemi. Ne duhet ta marrim seriozisht dukurin tërmet, jo tani, por ajo ka qenë prezente gjatë gjithë kohës. Gjithmonë ka pas rekorde të tërmeteve në territorin e Shqipërisë, gjithmonë ka historik për tërmetet dhe për dëmet që kanë shkaktuar ata. Dhe kjo është një histori që duhet të përkthehet, le të themi, në reagim ose në mënyrën se si ne duhet të kulturojmë veten tonë në raport me këtë dukuri, të bashkëtojmë me të dhe të ndërtojmë sa më mirë ose të marrim masat e duhura, qoftë në infrastrukturë, qoftë dhe në objektet ku ne jetojmë, për të qenë më të sigurt. Është vetëm një mënyrë për të mbrojtur, pra nuk kanë vend për panik, por ka vend për impenjim dhe për trajtim serioz të gjitha rreziqeve, le të themi, që kanosin territorin e Shqipërisë. Ndërsa jemi të keqardhur për të gjithë ata qytetarë të cilët kanë humbur jetën në Turqi apo në Siri, çfarë mund të themi, deri kur mund të vijojnë këto pasgoditje? Ju si ekspert, çfarë mund të sugjeroni? Atëherë, së pari unë shpreh edhe unë atë keqardhjen personale, por dhe institucionale, dhe jemi sot me mendje dhe me zemër, jemi me ata njerëz që janë në rrezik aty, dhe mund të them që ne jemi duke ndjekur vazhdimisht situatën, pavarësisht se jemi larg dhe me aq sa shohim, mendojmë se kjo situatë do të vazhdojë gjatë, për shkak se energjia e akumuluar është shumë e madhe dhe pothuajse një pjesë e mirë sa është liruar me këto dy goditjet e forta me magnitudë 7, por ende duket që potenciali sismik është kolosal, themi, i akumuluar dhe do të çlirohet për një kohë shumë gjatë. Të shpresojmë që goditja e dytë, që ratë dje në orën 10, mos të jetë fillimi një situatë tre sismike më në thellësi të zonës, le të themi, ose më në lindje të saj. A mund të parandalohen dëmet nga tërmeti? Çfarë duhet të bëjmë në momentin që bie një tërmet? Ndonjë këshill ose sugjerim për ne të gjithë? Atëherë duhet të dallojmë këtu dëmet që shkakton tërmeti dhe mënyrën se si duhet të reagojmë ne në rast tërmeti. Në rast se ndodh një tërmet i këtyre përmasave dhe në orare të tilla, është gati e pamundur që ne të reagojmë me njëherë. Por, natyrisht, ajo që duhet kemi parasysh është që e para nuk mund të lëvizim dot në momentin që ndodh tërmeti, është e pamundur që ne të lëvizim në kushte caktuara. Por ne duhet të krijojmë mundësinë që brenda ambienteve ku ne ndodhemi, me aq mundësi sa na krijohet, ne të ruhemi nga objektet që bien, të mundësisht të ulim elementet që mund shkaktojnë zjarre, sepse një pjesë e mirë e strukturave mund të kenë gaz, mund të kenë energji elektrike të jo të sigurt,
pra që nuk ndodh takimi i njëhershëm automatik, kështu që ne duhet marrim masa me sa mundemi që në ikje sipër këto ti anashkalojmë, sepse këto mund të përbëjmë pasaj probleme të tjera. Duhet dalim në mënyrë të organizuar dhe duhet largohemi nga objektet. Nuk duhet përdorim ascensorët në strukturat e larta. Dhe nuk duhet të rim në sheshe të cilat mund të preken nga objektet që mund të rrëzohen. Pra duhet dalim në hapësirë, aty ku mund të ketë pika grumbullimi të caktuara brenda zonave tona të banimit. Kjo është përsa i përket reagimit shpejt që mund të bëjnë njerëzit dhe mund të ndihmojnë njëri tjetrin. Por kjo kërkon natyrisht një përgatitje shumë të mirë, një njohuri shumë të mirë për dukurinë. Ka njerëz që nuk e kanë këtë informacion dhe panikosen. Ndërkohë që përsa i përket sigurisë afatgjatë, ne duhet marrim masa që zbatojmë kodet e projektimit dhe duhet ketë rregulla shumë të qarta për mënyrën se si ndërtohet dhe për mënyrën se si ato që studiohen, projektohen në ndërtimet tona apo në aplikimet që ne bëjmë, inxhinierike. Sa i përket ciklit të rënjes së një tërmeti, një herë në sa kohë do ta presë një tërmet me magnitud të madhe ose të lartë, sikurse kanë qenë këto tërmete që kemi dëgjuar kohët e fundit? Tani, në varësi të magnitudës, perioda e përsëritjes është ndryshme. Për tërmetet vegjël, frekuenca e ndodhjes tyre shumë e lartë. Për tërmetet me magnitudë mbi 4, fillon dhe perioda bëhet më e rrallë. Le të themi ose bëhet më gjatë perioda dhe frekuenca bëhet më e rrallë, frekuenca e ndodhjes tyre. Për tërmetet magnitudës mbi 7, natyrisht perioda e përsëritjes është shumë e gjatë. Ne kemi një fakt për tërmetin e Durrësit nga statistikat tona që tërmetet të këtij rangu ka një periodë përsëritje diku te 94 vjet ose afërsisht po e themi 100 vjet. Ndërkohë që tërmetet magnitud mbi 6.5 ose 6.6 ka një periodë përsëritje shumë më të madhe. Pra e kalojnë atë 4 shekuj ose 5 shekuj. Kështu që sa më madhe të jetë magnituda, aq më gjatë pritet të jetë perioda e përsëritjes së një tërmeti, por kjo është e lidhur, siç e thash, me rajonet caktuara, me karakteristikat caktuara tektonike. Pra nuk mund të thuhet që me që ra një tërmet 6.4 në Durrës, tashmë për 100 vjet në gjithë territorin e Shqipërisë ne nuk presim tërmete, sepse kemi fakte kokforta që tregojnë të kundërtën, ku vetëm në vitet 60-80 për në arkun kohor për 20 vjetësh kanë rënë disa tërmete në territorin e Shqipërisë, të cilat kanë pas magnitud mbi 6. Kjo është tregues që perioda e përsëritjes është karakteristike e zonës sismogjene që gjeneron një tërmet caktuar. Zoti Dushi, një pyetje të fundit, a jemi ne të rrezikuar dhe një vend me aktivitet të lartë sismik sikurse mund të jetë Japonia, Turqia, Greqia e të tjerë, dhe një mesazh të fundit për qytetarët sa i përket tërmeteve? Atëherë ne bëjmë pjesë në një zonë shumë aktive në rajonin e Mesdheut, brezin alpin mesdhetar, po ashtu kemi një rrezik po aq të lartë sa mund të ketë harku e Egjeut apo një pjesë e mirë e Turqisë. Natyrisht potenciali i prishjes të tërmeteve që kemi ne është shumë i vogël ose madhësia e tyre është shumë e vogël në raport me ato që pre Turqia ose që ka ndodhur dhe në rajonin e Egjeut. Por që sërish ne ngelemi një vend sismik, ngelemi një vend me rrezik sismik të lartë dhe për këtë arsye ne duhet i kushtojmë vëmendjen e durë kësaj dukurie dhe jo vetëm, por edhe rrezikeve të tjera që kanë nosin territorin e Shqipërisë. Ndërsa për qytetarët, në rasti konkret mesazhi im është që nuk duhet panikosen për shkak se dukuria që ka ndodhur në Turqi ne nuk na prek direkt, pra është një tërmet i ndodhur shumë larg prej nesh, por që natyrisht duhet nxjerrë mësim nga ajo që po pësojnë vëllezërit tanë turq që tashmë janë duke vojtu pasojat e një tërmeti katastrofik dhe duhet të solidarizohemi jo vetëm me ta, po edhe mes nesh që të kryejmë mundësin që në të ardhmen dhe ne të jemi të para përgatitur në rast se do të kemi që unë uroj të jetë sa më largët dukuri të kësaj natyre. Profesor, ju falenderojmë për këto informacione të detajuara sa i përket tërmeteve, informacione që duhet i kemi në vëmendje jo vetëm kur bien tërmetet, por dhe gjatë gjithë kohës, si thatë ju, të marrim masa për ndërtimin e strukturave më të qëndrueshme, por njëkohësisht edhe të marrim masa edhe ne si qytetar. Ju falenderojmë dhe ju urojmë punë të mbarë. Faleminderit juve. Punë të mbarë. Nderuar shikues, pas kësaj lidhje të drejtë për drejtë me Skype me zotin Dushin, ne do të vijojmë me të tjera informacione. 53 veta personel mjekësor, specialist të kërkim shpëtimi si dhe 7 mjete janë nisur drejt Turqis pas tërmetit shkatërues që ka goditur këtë vend. Misioni Solidaritetit i nisur nga qeveria shqiptare do të marrë pjesë në operacionet e kërkim shpëtimit për të lehtësuar pasojat e kësaj tragedie.